Rruga e pranimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të shkëputet nga ajo e Maqedonisë së Veriut me grupet e para të negociatave që do të hapen zyrtarisht me 15 tetor. Lajmi bëhet i ditur nga Euroactiv, referuar një vendimi unanim të ambasadorëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian ditën e djeshme. Rruga e dy vendeve të Ballkanit Perëndimor drejt ndajsimit të Bashkimit Evropian u shoqërua me fillimin e negociatave të nisura zyrtarisht në verën e vitit 2022. Megjithatë, për shkak të mosmarrveshjeve midis Shkupit dhe Bullgarisë, hapja aktuale kapitujve shtyr pafund duke ndikuar drejt për drejt në progresin e Tiranës, por tani hapi i radhës pritet të bëhet nga Shqipëria në mes të tetorit në kuadër të konferencës ndërqeveritare dhe hapjes klasterit 1. Ky grup përfshin disa kapituj: prokurimin, statistikat, gjyqësorin dhe të drejtat themelore, drejtsinë, lirinë dhe sigurinë, si dhe kontrollin financiar. Ky është një lajm i mirë për Shqipërinë në përpjekjet e saj për të përmbushur kërkesat për të avancuar në rrugën e saj në Bashkimin Evropian, por është një pengesë për Maqedoninë e Veriut, e cila edhe një herë nuk arrin të bëjë një hap vendimtar drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Pas disa vitesh mosmarrveshje, Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut ranë dakord në korrikun e 2022-shit që Maqedonia e Veriut të ndryshonte kushtetutën dhe të përfshinte pakicën bullgare së bashku me pakicat e tjera të përmendura si popujt turk, vllah serb, romët, boshnjakët e të tjerë. Kjo do të bënte që Sofia të ishte veton dhe përparimin e bisedimeve të Shkupit. Megjithatë, marrëveshja nuk është zbatuar për shkak të mungesës së vullnetit politik dhe konsensusit në Maqedoninë e Veriut. Aktualisht 100.000 qytetarë maqedonas kanë marrë nën shtetësi bullgare, që do të thotë se kanë vërtetuar rrënjët e tyre bullgare. Që kur Partia Nacionaliste VMRO DPMN fitoi zgjedhjet muajin e kaluar, qeveria e re Hristian Miskovskit e ka bërë të qartë se dëshiron të rinegocojë të ashtuquajturin kompromis francez. Si të shpritej, Bashkimi Evropian hodhi poshtë të qëndrim dhe paralajmëroi se hapi tjetër do të ishte shkëputja e Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria dhe dhënia e shansit Tiranës për të avancuar më tej. Pas zgjedhjeve të majt, Maqedonia e Veriut u përball me fqinjet e saj grek dhe bullgar të Bashkimit Evropian. Së pari, presidenti i re Maqedonisë së Veriut, Gordana Siljanovska Davkova, sfidoi Greqinë duke mos përdorur emrin kushtetues Maqedonia e Veriut gjatë fjalimit të saj të inaugurimit. Maqedonia e Veriut shtoi emrin Veriut në 2018-ën për t'i dhënë fund një mosmarrveshje të gjatë me Greqinë, pas marrveshjes historike të Prespës që i mundsoi Maqedonisë së Veriut të bëhet edhe anëtare e NATO-s.